apo për tjerët, kërkon një dëm që është këtu shtetit, apo të tjerëve, gjë që nuk ekziston asnjë nga këto elemente. Do vini të ishë bëgurit, sa herë të më thrasin, sa herë të më thrasin të jemë këtu, sidomos për rastet kur fakti ka lidhje me një shërbim në komunitet, më kanë në çdo orë të ditës të natës sa herë të duan, do vi me dëshirë se jam votues, jam mbështetës publik i kësaj prokurorie, i kësaj gjykate, i kjo, kështu që nuk kam dilema për këtë punë dhe nuk hyn atë kategorinë e njerëzve që fillon të çam se mfirëm se mbon. Kan bërë shumë ishim kan thirr ti sa rën gjërat dhe këtu do jemi ose kolektuaj nga koordinatë të takuar kolegët zotit Leu. Ky si atë. Kolegët tuaj kanë deklaruar që kanë ardhur të takojnë kolegët. Keni ve ju të njëjtin qendrim? Faleminderit. Njëri nga eksponentët i përfshin ship domethënë ship zoti Delia për shembull ka deklaruar që ka ardhur spak se ka thirrë kolegët e tij dhe ka ardhur për takuar kolegët dhe unë kam pyetje. Unë kam marrë shumë gatë spak. Okej. Faleminderit. Çfarë para shikoni ti? Më gatë spak. Para shikoni më ndonjë ndër akuza konkrete ndaj ju? Pasi timin. Ne ta shohim. Tu jemi, do ta shohim. Unë për vete personalisht nuk e shoh nuk është të arsyeshme që mund të ngrenë akuzat. Po nëse do ngrenë, do përballemi. Jeni vetëm apo ka... me persona të tjerë? Jam vetëm sot, në tjerë nuk e di pyesni. Faleminderit. Po bashkë.